tuaj në Radio Shkodra. Historia e këngës 3 vjet që u desh me bashk. E dëgjojmë shpesh herë këtë këngë. E këndojmë në dasmë e lëngëzime. E njohim të gjithë dhe rallë herë na shkon mendja të mësojmë se kush e ka krijuar. Deri vona e ka qenë i pranishëm në jetën tonë të përditshme. Shumë kujt i kujtohet ecja e tij avash në rrugën kryesore të qytetit. Dhe lejsa e tij gjithnjë në një kafe me të njëjtën pamje të qeshur, plot xhederi. Megjithse moshën e tij thyer mbi 80, duke përshëndetur kalimtarët të shumtë, duke marrë prej tyre nderim, si për njeriu në dashur e plot humore gjatëri, të cilët e vlerësonin për shpirtin e tij artist. Ky ishte Teufik Duka, krijuesi disa këngëve qytetare shkodrane. Për këngën e më sipërme, një ditë më tregoi: "Ajo ishte e re, edhe e bukur, shumë e bukur. Sapo ishte martuar me një burrën mosh. Nuk e donte burrin, por nuk kishte ç'bonte. Duhej t'i nështroi fatit. Ashtu më tepër se ishte jetim dhe e varfër, kurse i shoqi i pasur. Bukuria e saj ishte e rrallë, dukej si një kukull e sulisur me të gjitha jeshit që ka falë Zoti. Rrinte e vetme në shtëpi dhe mbasi bënte ato punët e pakta e të përditshme të shtëpisë, ulej e merre me tualetin e saj. Jo për të bërë edhe më e bukur, por për të marrë me diçka që të mos mërzitej aq shumë. Por gjithsesi edhe kur e përfundonte këtë rit monoton, duke nxjerr gjithnjë një palë flokë të bërë kaqurele duke i vendosur mbi ballë, gjë që i jashtonte jeshin, ajo përsëri nuk ishte e kënaqur. Por ke kuditë kështu? Rallë dilte jashtë. Ajo rrugë e vogël ku banonte kishte një pusë ku mblidheshin gratë me hallës dhe mbushnin ujë. Kam kënaqësinë të tregoj se atë pusë e kishte ndërtuar gjyshi im për t'i shërbyer familjeve përreth si një vepër pamirësie." Shprehet kështu profesori Sali Bali. Rruga quhej Mahalla e Re, dhe kështu përdoret edhe sot për i banorëve rreth e qarkësaj. Dilte vetëm kur kishte nevojë të mbushte ujë. Këtë punë bënte në një kohë të caktuar të ditës, ku takonte edhe ndonjë grua tjetër. Vetëm sa shkëmbente ndonjë fjalë me të dhe futi me të shpejt në shtëpi. Kishte frikë nga i shoqi. Të rritë e Mahallës, ndoshta edhe për te saj, ja dinin orarin kur dilte për ujë dhe sidheshin andaj vetëm sa për të hedhur ndonjë veshrim, me shpresën se edhe mund të shkëmbeni ndonjë shikim domethënës. Por më kot, admiruesit e saj nuk kishin tërhequr as pak vëmendjen e saj, dhe ajo shëndronte mos përfjellëse dhe krenare, pa lënë rast që të shfaqte sa të ishte e mundur hiret e saj të bukurisë. Ndonjëherë edhe lëshonte ndonjë shikim të shpejtë, vetëm për t'i ndezur më shumë ata dhe për të dhënë atyre premtime provokuese krejtësisht të papërcaktuara të pashpresë. Më kot u shente ëndra shqetësuese që i bënte të turbulloheshin edhe më shumë. Vetëm njëri kishte ndezur dëshirën e saj dhe kishte krijuar ndjenja të turbullta të trazuara. Por ai rrallëherë kalonte andaj, jo pse ishte indiferent ndaj saj, përkundrazi, por në kohën e lirë të tij rrinte në shtëpi dhe i binte kitarës, duke kënduar ndonjëherë, duke ngritur zërin për ta dëgjuar edhe ajo. Ndjente peshën e rënë të vetmisë të ndjenjave që i kishin lindur për djaloshin mosprufidhës. Asaj pëlqente zëri i tij dhe i dukej se këngët i këndonte vetëm për të. Sa më shumë që i dëgjonte zërin, aq më shumë i rritej ndjenja e dashurisë së papërfitur. Donte ta takonte, të rrinte me të. Kjo lehtësi ndjenjesh dhe kjo zgjatje shqetësimesh e trazime shpirtërore, megjithëse shtëpit nuk ishin larg, e bëri më të guximshme. Nesër në orën 12 do ta lë derën çil. Mori guximin ajo një ditë kur e kishte më pranë se asnjëherë dhe kur e kapi edhe vështrimin e tij intrigues. As me këtë vështrim ai nuk kishte menduar fare se ajo do t'ia thoshte ato fjalë që ja tronditën thellë shpirtin. E pa veten pozitë vështirë si asnjëherë. Nuk dinte si të bënte. Kishte frikë kërsinë e shoqit dhe kjo gjë e bënte të tronditej. Ajo nuse e bukur nuk duhej lënë atë gjendje. Duhej ndihmuar në dashurinë e saj. Jeta e gruas është e zbrazët kur nuk e plotëson dashuria. Më në fund, mbas asaj nate gjatë, të trazuar dhe të pagjum, vendosi të shkojë. Sapo kaloi derën paksa të hapur, si një njeri që ecën çorrazi dhe i marrën mend nga ndjenja shtypse e shqetësimit, pasa ju nuse e turshme dhe paksi e ndrojtur, u bë më njëherë një grua e fortë, që mundi të detyronte të djaloshin, të bënte si pas vullnetit saj, të bënte me të shtidon të shefi.
ndërsa ai për një qast u zbe. Zemra filloi të ra me furi. Një fuqi e papërmbajshme e bëri të nështrojë plotësisht e saj dhe me njëherë zemra filloi të këndojë në graharur nga gëzimi që e përfshiu të tërën. Kështu, 3 vjet me rallë, me frikë, me fshehtas, por me një dashuri të vrrullshme dhe gjithnjë në rritje. Por kjo histori e thjesht dashurie u mor vesh nga të gjithë mohalla. Pa pritmas, nusja dhe burri i saj u larguan nga kjo shtëpi. Nuk dihet me siguri shkaku i këtij largimi, por ka shumë mundësi që i shoqi ta kishte marrë vesh flirtin e së shoqes me djaloshin e ri. Në zemrën e lënduar të djaloshit mbeten kujtimet e ëmbla të atyre takimeve të ngrohta. Një ditë prej ditëve, u tha shokëve shqetësimin e tij. Ata e nxitën që të bënte një këngë. Kështu lindi ajo kënga e bukur 3 vjeç u desh me bashkë. Ajo fillonte me këshillën për të mos harruar kurrë dashurinë që kishin pasur. Nuk kisha krijuar ndonjëherë tekst këngë, vazhdon Tofik Duka, as nuk kisha krijuar ndonjë këngë. Por diçka e brendshme më shtyu të përjetësoja në këngë të ngjarje. Më pushtoi një ndjenjë keqardhje për jetën e dy fish që bënte ajo grua re dhe ndjeva si detyrim për ta shprehur në këngë gjendjen e saj. Por më duhet të mos e trajtoja dashurinë dhe jetën fatale të saj me dhimbje, si një gjë e keqe, por si një kënaqësi që ajo e ka bërë me dëshirë e pasion. Në mënyrë krejt njerëzore, ula e shkrova vargun e parë. 3 vjet që u desh me bashkë, pastaj të tjerat. Du me të këshillue, dashninë që kina pas, mos me e harruem. Vargjet më rrjedhnin vetë dhe melodia më doli natyrshëm nga shpirti, ndoshta nga shëthura historinë e saj të dëmshme. Ajo ishte si lulja që lëshon të aromë në të gjithat lagje, prandaj e kërhasova me fesligenin. Mori lule fesligen, qit ma flokun që m'kin bal, mori mol rritun gem, që shëndrit o një më hal. Melodia kësaj strofe më doli e gëzueshme optimiste, ishte refreni që lidhe me vlerësimin që kisha pas gjithnjë dhe kisha përsëri për të. Ndërsa vargjet e strofës tjetër, më dolen si një monolog i saj. Shoqet më thonë për ditë, kur dal në pusë për ujë, çka rentoj më godit? Një plak maki i përbur? Deri këtu, më duk se u shpreh në mënyrë të plotë historia e dhimbshme e saj, por duke kuptuar drejt jetën e saj të fishtë dhe motivet sociale që e kishin shtyrë në dashurinë e saj ndaj djaloshit, mendova se duhet të shprehej plot psikologjia e saj dhe motivet e kësaj dashurie në një mënyrë shpërthyese. Një përgjigje sfiduese, por deri diku edhe ironike, tallse e nënvlefsuese për mendimet e grave të tjera. Prandaj dhe vijuan vargjet, mos me qesh ma have re, se qes flokun lules babit, kam dy burra, sja me vej, kam jaranin me kitarë. Dhe pastaj, dashnin që kem pas bashk, mos me e harue, që ishtë vogël të kam dasht moj prap të due, mos me qesh ma have re. Kur u këndova shokëve, ata u entuziazmuan. Për herë të parë kënga u kënduan në një dasëm. Kërkuan ta përsërisim. E ndjeva veten të lumtur për këtë sukses që arrita. Që atëherë kam ndjesinë se kam bërë diçka që do të mbesë në repertuarin e pasur të këngëve të bukura shkodrane. Këtu përfundoi historia që na tregoi Teufiku. U kënaqëm, por nuk mundem pa shprehje qartë që si shumë herë kënga këndohet me ndryshime që nuk kanë logjikë, që nuk përputhen me të vërtetën. Në këtë keqardhje, u përfshi edhe vetë Teufik Duka.